kanjelo mjeshtrije në përmbajtje në vetës në momentet saktuara për të mos u shfaqur triumfalist. Domthonë me triumfalizmin nuk them që nuk di ta përdori atëherë kur duhet, sidomos në politikën e brendshme, po në marrëdhëniet me jashtë është gjithmonë shumë modest. Ambasador, juve keni ndjekur të paktën keni qenë afër këto 10 vjet dhe ka një pjekuri të Ramës në politikën e jashtme, madje mua më duket se është më i suksesshëm në politikën e jashtme se në politikën e brendshme. Këtë e thonë edhe vëzhgusit e brendshëm që janë aty me Ramën që thonë që po, ka fituar një lloj ditë notoj në ujrat e politikës së jashtme. Ai ka qenë dikur, mos harrojmë që kur ishte në opozitë, sidomos në mandatin e parë të opozitës, ai ishte shumë problematik në marrëdhëniet me jashtë. Dhe vajtja juaj pastaj pranë Partisë Socialiste, bërja e programit të gjitha, më lejoni ta shpreh, unë nuk duhet ju biçefin, okay. Por pati edhe një lloj zhvendosje të boshtit. Unë kujtoj atëherë që Turqia për herë të parë u shpall aleat strategjik. Gjë që nuk ishte thënë kur, neve bënim Athinën aleat strategjik dhe këtu duhet të ndalem një çik në raportet që duhet të kemi me Turqinë, të cilat shpesh ngatrohen edhe me fen. Po një citat të shkurtër për Ramën në politikën e jashtme. Është bërë më i pjekur, duke u nisur edhe nga kjo që përmendëm për Maqedoninë. Përgjigja e shkurtër është po, pa dyshim. Por përgjigja pak më gjatë është varet se pse gjykohet nga partnerët perëndimor për politikën e vet. Pra, në moment, nga jashtë gjykohet pozitiv për kontributin që jepet nga Shqipëria, drejtuar nga Rama në këto 10-12 vjet e fundit, për rolin konstruktiv që luan, por nuk do vinja shenjën e barazimit që është i njëjti vlerësim për politikën e brendshme të Ramës nga jashtë. Pra vlerësimi që i bëhet qeverisë shqiptare dhe arritjeve për në funksion të integrimit, nuk marrin të njëjtin vlerësim siç merr roli për stabilitetin rajonal, për marrëdhëniet me jashtë, për kontributin e Shqipërisë si faktor sigurie. Mos harrojmë që në këto 3-4 vjet të fundit Shqipëria ka dhënë vërtet një kontribut të jashtëzakonshëm në raport me përmasat që ka, 2 milion njerëz me një lloj ekonomie që e dim se çfarë GDP e ka, ku duon e tjera tjera. nuk e di, kemi kohë për në një anekdotë nga e kaluar, apo kur i kërkonim nga anekdotës kam dëgjuar Ministrinë e Jashtme shumë herët për para, kur i kërkonim rusëve para 60-s luftanie të destroyer, na thoshin që duhet kombinati të tekstileve të punoj vetëm për të prodhoj lecka për ta fshirë, do më thënë, kryzore. Kështu që ne jemi një shtetë, një vënd i të tila për masa. Të dhe isha të gjuhë. Po, do duhet që kombinati që kishtemi në Stalin në atë kohë, do duhet prodhoj vetëm lecka që të lajës kryzori. Luftanie dhe. Luftanie. Rëpsis. Kështu që në raport me këto përmasa, më them që Shqipëria ka shkëlqyer në këto vite. Pavarësisht mund të kemi kritika sa të duash në kuptimin profesional këtu apo atje, me xhaketë apo pa xhaketë, me gravatë apo pa gravatë, me këpucë apo pa këpucë, ama gjërat që kanë natyrë mund të kesh sa të duash, po si linjë politike kam përshtypjen që qoftë presidenca e radhës ose BE-s, qoftë antarësia e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit, do mbajnë më gjatë si sukseset të plota të... Sa po doja të pyesja, në OSBE, kur kryesoj OSBE-n, ishte i sukseshëm, mos harrojmë që është një organizatë që sabotojnë të gjithë, ose përpiqen t'ja ulin vlerën. Shikoj, në momentin ne kemi qenë në 2020-ën, mos gaboj, në kryet OSBE-s, do më presidencë e radhës e OSBE-s. Lufta në Ukrajinë, pavarësisht që ka filluar tamam në 2022-shit, po praktikisht ka filluar që në 2014-ën, kështu që në 2019-ën, 20-ën, ishte, si tu është, në OSBE, urat e zjarët ishin të ndezura Ukrajinë-Rusi, dhe i gjithë situatë ishte shumë e acaruar. Për ilustrim, Kryesia Slovake nuk arriti të mbyllte absolutisht asnjë lloj vendimi të Këshillit Përhershëm. Të paktën Kryesia Shqiptare, fati kryeministrit në atë kohë edhe ministri i jashtëm që luante rolin e kryetarit radhës, apo koincidencë apo aftësia e tij, të paktën disa vendime lidhur me luftën kundër korrupsionit, luftën për sigurinë etj. Dhe sidomos ajo që kishte mbetur gangren në atë kohë
ishte emrimi i posteve kryesore të këtyre që drejtojnë organizatën, sekretari i përgjithshëm, përfaqësuesi i Liris Medias, e tjera, arritën dhe morën çuditërisht një konsensus edhe nga Rusia dhe ato vendime u kaluan. Pavarësisht, ne nuk patëm atë fatin që të kishim një ministerial në Tiranë, siç e parashikuar për shkak të pandemisë. Po edhe ky është një ka njerëz që thonë na ndihmoi fati që nuk u bë, se nuk do ta kishim bërë dot mirë. Unë bëj pjesë ka i grup njerëz që them që kryeministri Rama do ta kishte bërë jashtëzakonisht mirë. Jashtëzakonisht mirë. Qartë. Nga ato që kam mbledhur unë për të gjykuar se si ishte plani, do kishte dalë një vërtet shumë mirë. Por le të mbetemi ke hamendjet kushtat okay. Besoj çfarë. Jo, e bërje, ja, bëri ato të bledhjet e shefave të BE-s, kryetarëve të qeverisë që ishin akoma më tepër dhe nuk është anën e showt e qan, po doja të dija më tepër për te asaj dhe në fakt nuk ka qenë një presidencë lehtë, aq më tepër që ishte Rusia ishte duke bërë nxemjen për pushtimin e Ukrainës. Se do mos e fat juve që në pas 2014 ambasador, le të vim tek marrëdhëniet e Shqipërisë me Turqinë. Ka për herë të parë me qeverinë Rama Turqia u quajt aliat strategjik. Ashtu siç quan Shtetet e Bashkuara të Amerikës, quanim çuditërisht edhe Athinën që sa herë gjenerati na fut nga një shkop te gomat, por quajtëm Turqinë dhe Turqia erdhi në një vizitë përpara dy ditësh ministri i jashtëm turk, i cili është një ministri i jashtëm sui generis, se ka qenë shef i shërbimeve sekrete, që shërbimet sekrete turke dihet kush janë. Erdhi me një agjent për gulenistët, por mendoj që ka qenë një agjent që shikonte për tej kësaj. Si shikon marrëdhëniet me Turqinë, ambasador? Mos harrojmë që kjo ngjallë probleme në marrëdhëniet me Greqinë, grekët me njëherë kanë frikën e mos ndodhen midis dy zjarreve, por edhe të çështjeve fetare. Në 2013, programi i Partisë Socialiste në opozitë në atë kohë, për të parë, si që përmën në kryet radhës, përfshin dhe Turqinë si partner strategjik. Nuk ka asnjë lidhje me pozicionin tim atje, ishte një pjekuri që arriti elita politike e Partisë Socialiste në atë kohë për të bërë këtë hap. Sikurse mbas 2-3 vjetësh, po e them këtë për koincidencë, politika jashtë me Shqipëris u formulua si e tillë që interesat e Shqipëris materializohen në 400 Rom, Vjen, Ankara, Afin. Pra, pa pritmas përveç Turqis si partner strategjik, ndonë se nuk u quajt partner strategjik Austria, po u kuadratua interesat e Shqipëris në këtë zonë geografike. Dhe, naturisht, duke qënë në Vjen, mua mbindë shumë mirë që kishte një përkufizim të tillë. Nuk e di pse, nga 19-ta e mbrapa, kjo nuk figuron më, nuk është se ka në një rëndësit madhe, po unë do thosha që roli Austrisë është vendimtar, ka qenë për përvërsinë e Shqipërisë dhe mbetet vendimtar për integrimin e Shqipërisë. Ka rëndësi Austria është vetëm 10 milion, në të thonë. Apo ka trashgon hijen e perandorisë austro-hungareze, jo lidhjet? Jo vetëm, po në qëse do të thjeshtoj mënyrën se si funksionojnë shtetet e mëdhaja, që Amerikanët nuk kanë kohë të merren me Shqipërinë. Dhe ekspertizën e Mirfield për Shqipërinë dhe për rajonin e kanë austriakët. Dhe Gjermanët nuk kanë ekspertizë. Dhe në mënyrë figurative, më thoshte një koleg çek dikur, që kur vjen puna që flitet për Kubën në BE, natyrisht nuk dëgjohet njëri tjetër përveç se çekisë, ne kemi ekspertizën. Po ama kur vjen puna për Ballkan, nuk flet njëri tjetër para austriakëve. Janë austriakët ata që japin tonin mbledhjes në BE kur vjen puna për Shqipërinë apo për Ballkanin. Në këtë këndvështrim janë i deleguar, le të them. Roli i Austrisë, un kam përshtypjen ne shpeshherë si shpreha taken for granted, domethënë na duket sikur ama se ashtu duhet sillet Austria, se s'ka ç'bëj tjetër, këtë do bëj. Dhe vërtet që ata të do bëjnë. Ata e kanë dhënë programin e qeverisë, kësaj qeverie aktualisht, integrimin e Shqipërisë në BE dhe liberalizimin e vizave për Kosovën dhe integrimin e Kosovës në BE e kanë programin e qeverisë. Austriakët e kanë programin e qeverisë çështjen shqiptare, çështën shqiptare, le të themi. Pak veta e dinë.
pak veta e din, domethën, dhe me siguri. Jo, po neve e kanë on Washington, rasti dija. Okej. Bile, bile edhe Moskën e konsiderojmë tash si një Mua më ka për shumë përshtypje në qështë dhe veçonin për një moment. Jo, e di shfarë më kujtove ambasadorin, më kujtove që për pare se të fillon të sulmi i NATO-s mbi Kosovë, çuditërisht austriakën nëzorën planin patkoj, që ishte një plan që ushtria serbe do sfastronte etnikisht Kosovën. Dhe kjo ishte një ndër arsyet planin patkoj, famshëm që... Dhe ishin, dhe mbi këtë u ngritë dhe pastaj edhe le themi nevoja e NATO-s për të goditur që mos lejonte një spastrim etnik në mes të Europës. Vetëm një fjalim më shumë, Austria ka në Kosovë dhe në Bosnjë më shumë trupa se të gjithë shtetet e tjera. Pra, si numër trupash, janë Austriakët që kanë kontributin më të madhë, po t'i mbledhin, 300 e sa në Kosovë dhe një 200 në atyre. Pra, si numër trupash, janë, pra e vlerësojnë shumë, se janë lekë që argjohen, nuk është thjeshtë që po marim pjesë me trupa atyre, po janë kjo të para që dalin nga buxheti i Austrisë për të mbajtur këto trupa në atyre. Shumë interesante, se do mos kjo pika që thatë që e ka në programin e qeverisë çështjen në Shqiptare dhe në një farë mënyrë që nga relatorët tanë në BE për të thënë sa përparime ka bërë Shqipëria. Po që se mund të këthejmë vetëm për një sekundë, Edi Rama, kryeministri në kryet të presidentës OSBE-s, të kryetari radhës i OSBE-s për 2020. Vizita e parë, diku nga mesi i janarit në Kiev, e dyta një javë mbrapa në Moskë. Dhe Lavrovi, ministri i jashtëm, për ta, si i thonë fjales, për ta... Relativizuar deklaratën e Ramës për këtë, për atë, për atë, për atë. I tha, e po këshu i takon të flasë se është vëndi NATO-s. Dhe kryeministri Rama që i thotë, antarësimi në NATO ishte zgjedhja jonë. Dhe kjo fjali, unë e kam parë që të kuotohet këtu, atje, ka bërë shumë përshtypje në kancelerit përëndimore. Si tu është edhe batut, edhe momenti që kap momentin dhe bën batutën, po edhe batuta shumë kuptim plotë, do më thënë që... Nuk po ta bëj këtë se jam antar i NATO, nuk më thot njëri me zorë, nuk po ta bëj se e ndjej. E qartë, e qartë. Janë disa momente që vërtet e kanë rritur figurën e tij anarën.